As po kallëzajnë. A jo, se, anë ndraje pyetjen. Se do të me ditë njerëzit ku. Jas. Okej, okay, hajde, hec po t'jap. Hec po t'jap pyetjen. Jam amad njëjt. Edhe një? Për një më? Je kurioztara? Okej. Okay. Mirë. Ama është shumë interesant. Realisht është pyetja non stop që po del. Kote fundit. Po se pele nalt aty ishte në përfundje. Jo, nuk është vërtet. Jo, e ki mundsinë e përzirjes. Apo? Së Google-ave, po gjatë. Po, s'm kallzove. Po për derisa të thonë që s'ka është me transparencë. Gjë më skandaloze që keni bërë ndonjëherë, s'm kujtohet beçi ku mbanoj sa skandaloze në herë vallaj. Po diçka që ti na shtaj konsideron. Balli qet, jam konsideron. Mentor të tillë, skandaloze. Skandaloze në është se kom nejt, se kom nejt 23 vjet. S'është skandaloze, po se kom nejt 23 vjet të një vend punës, po më nejt një medium. Realisht kom të gjithë që gjithë në një dekad, gjithë 10 vite është mirë me ndru. Do të me ndru, po se bosh je shumë kreativ. Edhe që kemë unë të me kom, për ndryshe kështu nuk jem njeri skandaloz, nuk jem njeri që bëj të lashe, bëj probleme, edhe pse më gjuhën ka njerë në qafë, kështu. Kënë një më konë të më, unë se konsideroj skandaloza alo atë punë, dhe po një postim për deputetin Doarsa Kicën, Gjelilin, e më shlenë sen, pa më thonë, kur gjithë zbona, vë qeftova në darkë. Më gjujtë në qafë me media, me krejtë, su t'i ku me ditë. Ajo, vetë s'pa të reagu, po tjerë pa të reagu. Do me thonë, kjo liria nështë e të shprehuret edhe në rritë sociale, nga njerë dhe me qenë dhe cungume për... Po bre, po nuk ka qenë diçka, se ajo në fakt, ajo në sulmoj e para, vazhdimisht në sulmoj. Okay. Unë e një përgjigje dhe shta mja dhonë, tani ajo umur e jam, ja umur shumë, ajo zdo ditë më sulmoj ke. Pa unë njoftë kur, pa psa ishbo deputete, pa ditë që akum bohën në RTK, se që vërtjone. Ajo më sulmoj ke. Masane, unë e bohën e një varpostimi. Normalisht, dhe më thonë, ajo nështë avdo pak provokativ, po jo në atë kuptimin, në atë kuptimin me thonë ki përdojnë gjuhë seksiste, me thonë dikujna bukuroshe nuk o gjuhë seksiste. Edhe me thonë atë ndalin për darkë, ta sërë e këtë situatën. Sështë, nuk e konsideroj skandaloze ato, ose s'ka qenë skandaloze. Po skandaloze për në kuptimin, kuptimin është ta që i këmë botë dëmë, në është ta pak ma shumë se që duhet vetës, është kom nejtë në RTK. Qaja, do me thonë. 23 vjetë. Ti, së më kujtohet që këmë vodi s'ka skandal. Nina si djali qeti, urt, i mirë, i rahat shumë. Po të atakoje mentorin e ri në të kaluaren. Cili është një tipar që do t'ja merje? Po i kam bërë që ato alo, i kam.